Zoti Shemsi Premçi, drejtori përgjithshëm i emergjencave civile, sapo është bashkuar me mua në studio për një bisedë rreth zhvillimeve më të fundit nga situata në të gjithë Shqipërinë. Zoti Premçi, kënaqësi që ju kam në studio. Si është situata në momentin që ne flasim? Cilat janë të dhënat më të fundit? Aktualisht ku janë fokusuar shtabet e emergjencave? Aktualisht situata përgjithsisht në gjithë Shqipërinë është e qetë. Normalisht shtabet e emergjencave civile janë ngritur në çdo prefekturë dhe çdo bashki, por kështu edhe çdo ministri sipas linjave përkatëse ka marrë masat e duhura për të operuar në linjat përkatëse. Normalisht situata ishte paralajmëruar ditë të fundit të vitit të ri që me data 29 në një mbledhje të Komitetit Ndërministror të organizuar nga Zëvendës Kryeministri i Shqipërisë, në të cilën u diskutuar gjithësisht mbi masat që duhet të merreshin nga çdo ministri dhe u dërguar një material urgjent nga Qendra Kombëtare e Emergjencave Civile për çdo prefekturë dhe çdo bashki. Data 31 do të ishte data ku do të startoshin edhe rreshjet e shiut të dëborës, ndërkohë që prej 2 javësh veriu i Shqipërisë ishte me pjesërisht i mbuluar nga ngricat, nga të ftohti. Dhe efektet kryesisht u panë të dukshme në datën 3 dhe datën 4, që intensiteti i rreshjeve u shtuar, qoftë të shiu në jug të Shqipërisë, qoftë edhe rreshjet e dëborës dhe ngricat në zonën e Tropojës, Kuksit, Pukës, Malësisë Madhe, zona e Vërmoshit dhe Thethit, si dhe në një pjesë të territorit të rrethit të Dibërës dhe në Korçë dhe në Rsek. Pra ishit të përgatitur? Nuk ju gjeti pa përgatitur? Ishim të përgatitur dhe gjitha shtabet e emergjencave kishin vënë gatishmëri gjithë kapacitetet njerëzore dhe teknike dhe po operoshin në terren. Duke bashkëpunuar Drejtoria e Përgjithshme e Emergjencave Civile, Drejtoria e Shërbimit Policisë Rrugore dhe Autoriteti Kombëtar i Rrugëve me të gjitha kompanitë që kanë detyrime kontraktore për të vepruar. Po kështu edhe bordet e kullimit. Pra nuk jemi në kushtet e një emergjence civile, jemi shumë larg kushteve të një emergjence jo, civile. Jo, ka pasur zonat caktuar që ka patur shenjat e emergjences, siç ishte rasti që kanë quhet më parë në Ishëm, në zonën e Elbasanit ku lumi i Ishëm dhe Zaranika kanë dalur pjesërisht nga shtrati, po siç shihet edhe nga transmetimi tuaja, shifet qartë përmbytja dhe vërshimi i lumeve ndodh pikërisht atje ku nuk kemi pastrimet e sistemit kanaleve të kulluse, për të cilën askush nuk duhet largohet nga përgjegjësia dhe në këndvështrimin tim nuk duhet t'ia lëm vetëm motit dhe përkeqësimit të situatës motit, po duhet t'ia lëm edhe masave dhe kryerjes së detyrave duke filluar nga bordi i kullimit dhe deri tek fermerit e qytetari tek kanalet e niveleve të ujrave të ulta, të mesme dhe ato të larta. Në fillim vitin e shkuar, pra në fillim vitit 2015, kemi patur përmbytje kryesisht në jugun e Shqipërisë. Këtëherë rreshjet e shiut kanë përfshirë, kanë prekur edhe jugun, por pashkaktuar përmbytje me zonat veçanta. Ka një plan masash për jugun e vendit, meqense kemi edhe eksperiencë nga 2 vitet e shkuara? Plani i masave tashmë është bërë traditë që është një plan masash i miratuar nga Kryeministri i Shqipërisë për gjithë Shqipërinë. Nuk e ndajmë në Shqipëria e veriut dhe Shqipëria e jugut. Shqipëria normalisht goditet nga rreshjet e shiut me intensitet, qoftë në jug, në Shqipërinë e mesme dhe në veri. Madje në veri, në shumicën e rasteve, sidomos në periudhën e dimrit, shoqërohen me ngrica dhe rreshje dëbore dhe akull, e cila është më e rrezikshme për shkak të aksidenteve dhe periudha e pararënjes së dëborës dhe shiut vetëm nga vesa dhe temperaturat e larta e ulta të pasmesnatës kthehen në ngrica dhe janë të pa kontroluar nga gujtuesit e automjeteve, përdorësit e rrugës. Dhe si rrjedhoi edhe ka dalje jashtë rrugës nga ngrica dhe akulli në sipërfaqen e rrugës. Kurse periudha kur fillon dëbora krijon karangjatat e dëborës dhe janë më pak të rrezikshme për të dalë nga rruga, por janë më të rrezikshme për shkak se krijojnë bllokime të segmenteve rrugore me intensitet lart çarkullimi, siç është rruga e Kombit apo segmentet rrugore drejt Korçës apo drejt Shkodrës e tjerë me radhë. Besoj se përgjatë kësaj periudhe, nga përmbytjet e një viti më parë, duke mbetur sërish në jug, keni bërë, le të themi, inspektime në zonat më të prekura. Jo inspektime, është bërë një vlerësim i përbashkët nga ekspertët e shërbimit të Drejtorisë Përgjithshme të Emergjencave Civile, në bashkëpunim me ekspertët e mekanizmit mbrojtjes civile evropiane. Çfarë ka ndryshuar? Kanë dalur me një raport serioz dhe është Bashkimi Evropian ka financuar një projekt prej rreth
16.9 milion eurosh, ku komponenti i parë prej 6 milion eurosh është ndërhyrje në infrastrukturën e lumeve, të cilët janë dëmtuar në rastin e vërshimeve të pranverës, pra të shkurtit vitit kaluar. Është ndërhyrje në 16 segmente në territorin e Vlorës, të Firit, të Beratit, të Gjirokastrës, në Lezhë në një segment dhe një segment në Korçë. Çka ka dhënë frytet e veta të para, sepse në shirat me intensitet disi të lartë, nuk kemi patur dalje nga shtrati kryesisht në ato segmente ku është dëmtuar argjinatura e lumeve. Kjo është për të vlerësuar, po kjo nuk do të thotë që investimet në këtë fushë kanë mbaruar dhe nuk duhen më, duhet të vazhdojnë, sepse si që dim tashmë prej 20 viteve për shkak të shfrytëzimit pa kriter të lumeve, për shkak të erozionit, aluvioneve nga malet, nga shpatat, domthon shtratet e lumeve janë të mbushur me inerte, me aluvione nga më të ndryshmet, dhe normalisht është rritur niveli i shtratit të lumit edhe për rrjedhoi dhe e ka të pamundur kapacitet për ta përballuar kapacitetin e prurjeve me intensitet. Por gjithsesi domthon është mirë të themi që është startuar një punë serioze për të investuar në këtë, në masat parandaluese të argjinaturave të lumeve. Dhe me 15 janar starton komponenti i dytë i projektit i cili synon në kompensimin e bizneseve të dëmtuara nga përmbytja e muajit shkurt. Po edhe kjo është risi dhe është një lajm i mirë për fermerët shqiptarë, të cilët normalisht janë dëmtuar seriozisht në atë periudhë. Dhe shpresojmë mos i preki sërish të rinj. Situata deri në këto momente që po flasim ka shkuar drejt përmirësimit, por normalisht sipas të dhënave të shërbimit meteorologjik shqiptar dhe qendrës monitorimit përmbytjes në Slovaki, situata do të vazhdojë me intensitet rreshësh. Dhe zoti Velia i bëri të ditur sot vetëm për kryeqytetin, ndërkohë jo, për rrethet të tjera kemi parashikime të 24 orët që do të vinë të dhënat dhe parashikimet janë për intensitet rreshësh që do të variojnë nga 90 deri 100 mm shi, kryesisht në zonën e Shkodrës, të Lezhës, Tiranës, të Dibrës, të Vlorës dhe të Elbasanit. Çka do të thotë që shtabet e emergjencave civile, përveç asaj që kanë patur gatishmërinë dhe vendosmërinë, duhet tashmë të njoftojnë edhe qytetarët që të minimizojnë lëvizjet në orët e pas mesnatës, të bëjnë lëvizjet kontrolluar, sepse ndodhë që kur ka prezencë ujë në rrugë, normalisht mund të binë në tumbina apo mund të binë në ura, si që ka patur rast edhe vitin tjetër. Duhet minimizohen lëvizjet dhe të krijohen mundësi strukturave operacionale të emergjencave civile, të bordeve të kullimit, të mirëmbajtjes rrugave të kompanive që të operojnë pa patur pengesë, sepse shpesh herë trafiku i rënduar është ai që pengon strukturat operacionale për të vepruar, por ndërkohë edhe minimizohet rreziku i qytetarëve. Duke mbetur tek rrugët, zoti Premçi, ju edhe i përmendët pak, flas për rrugët nacionale, cilat kanë rezultuar atë më problematike, të paktën në këto ditë ju vetë keni inspektuar edhe rrugën e Kombit bashkë me ministrin Agjinasto. Që është vërtetë ai kemi inspektuar në çën ditët e para të këtij viti, që në datën 1, 2, 3 dhe 4, ku dje ishte me intensitet më të lartë. Problematik ka qenë rruga e Kombit nga dalja në tunelin e Kalimashit, drejtim Kosovës, deri në Morinë. Ka qenë, por për hirë së vërtetës është për të theksuar se kompania që mirëmban atë rrugë ka punuar me kapacitetet plota në shpërndarjen e krypës dhe shkrirjen e akullit që ishte prezent në rrugë dhe në bankinat anësore. Keni qenë më jashtë për sot edhe në disa deklarata me disa kompani për mirëmbajtjen e rrugëve? Kam qenë jashtë për mirëmbajtjen e rrugës në zonën e Korçës, edhe në zonën e Veriut, kryesisht në segmentet Fusharrës, Qafmalit, Dardh, Firs dhe Fusharrës, Qafmalit, Shëmëri, Kukës, rruga e vjetër. Nuk janë kujdesur. Po kështu, rezulton që disa segmente rrugore nuk janë prokuruar dhe nuk kanë shpallur fitues kompanitë, po ndërkohë janë dhënë me procedurë emergjente disa kompanitë, sepse segmenti rrugës Has Qafprushit, që lidhet me Gjakovën, domethënë dje ishte totalisht në pushtetin e akullit, dhe po kështu edhe disa segmente rrugë që lidhin Tropojen me Kosovën, segmenti që lidhet Korçën me Dardhën dhe Korçë Qafqarrit ka patur prezencë akulli. Normalisht kjo nuk bëhet për të plotësuar dëshirën e një drejtori të përgjithshëm të emergjencave civile apo të një zyrtari shteti, po qëllimi është që të gjithë secili, duke filluar nga strukturat shtetërore,
edhe kompanitë private të përmbushin detyrimet kontraktore për të siguruar një jetë më të sigurt të qytetarve, edhe kur janë lëvizje në kushte të vështira, pasi ne nuk mund të detyrojmë qytetarët mos lëvizni ju, sepse nuk e dim çfarë arsye kanë këto qytetarë që lëvizin. Se më han mendja që jo të gjithë lëvizin për qef. Dikush mund të shkojë për gjuhëti ose për turizëm, por shumica qytetarëve lëvizin për probleme pune dhe për hallet dhe shqetësimet e tyre. Gjithsesi, strukturat shtetërore duhet të garantojnë qarkullim të rrugëve normale, edhe në kushtet e dëborës. Është më mirë të deklarojmë një segment rrugor të bllokuar totalisht nga dëbora dhe të japim njoftimin që ky segment nuk kalohet nga kjo orë deri në këtë orë, edhe është na mirë kuptojnë edhe qytetarët se sa ta lëmë të hapur dhe të gjejnë fatkeqësi, të shkaktojnë fatkeqësi dhe emergjenca. Gjithsesi, duhet të saktësojmë se për momentin nuk ka asnjë rrugë të bllokuar, asnjë fshat të izoluar. Jo, për momentin që flasim nuk ka asnjë segment rrugor nacional, komunar, që të mos jetë i qarkullush. Edhe një pyetje të fundit, zoti Premçi, një debat, në fakt, i muaj djetor të vitit të shkuar, në lidhje me fondin për emergjensat civile për këtë vit, është e pa mundur të parashikosh emergjensat civile në vendin tonë. A ka Shqipëria kapacitete për të përballuar të tilla situata, sikur se e kemi kaluar të paktën në dy vitet e fundit për shkak të përmbytjeve në jug të vendit, është vërtet të realisht kaq e vështirë për të parashikuar? Kjo është një pyetje që kërkon shumë interpretim. Shqipëria nga raporti i Kombeve të Bashkuara është i rënditur si vendi i parë në Evropë i kërcënuar nga fatkeqësitë e natyrës. Kjo për shumë arsye. Duke filluar që nga ndërtimet pa kriteri i formaliteti, pushtimi i shtratit të lumeve nga ndërtimet e paligjshme, prerja e pa kriteri pyjeve, erozioni i shtuar për shkak të rënimit sipërfaqes tokës për ndërtime në çdo vend, sepse këtu nuk ka një plan studimi që të ndërtohet vetëm në këtë sipërfaqe dhe po i shikon nga lartësitë dhe shtëpitë e shqiptarëve janë shpërndarë si kërpurat, po çdo si të thëmë, shesh ndërtimi i një shtëpie është një prishje e sipërfaqes tokës dhe shkakton efektet e veta të erozionit. E parë në këtë kontekstin, sipas statistikave që ka shteti shqiptar, mbi 370.000 ndërtime pa leje. Të gjitha ndikojnë nga pak në erozionin e sipërfaqes tokës. Por shto këtu edhe prerjet e paligjshme të pyjeve, shto edhe keq përdorimin e shtratit të përrenjve dhe të lumeve nga shfrytëzimi për shkak të inerteve. Pra, e vlerësuar në 171 vende të botës, Shqipëria është rënditur vendi i parë i kërcënuar nga fatkeqësitë e natyrës. Por Shqipëria a ka kapacitete? Shqipëria është një vend i vogël. Po të bashkohen të gjithë kapacitetet shtetërore dhe ata private. Në rast të emergjente? Në rast të emergjente, është plotësisht e menaxhueshme situata. Por ka vend. I mjaftueshëm, i kënaqur fondi? Jo. Ne nuk bëjmë fjalë për fondin e programit të emergjencave civile. Fondi i programit të emergjencave civile është simbolik për të përballuar atëherë kur nuk mundën të tjerët. Por se çdo institucion, çdo ministri, çdo prefekturë, çdo njësi e qeverisjes vendore është e detyruar që në hartimin dhe shpërndarjen e buxhetit vjetor duhet një zëmë vetë të jenë emergjenca civile. Qoftë për ndërhyrjen e infrastrukturë kritike kur ajo shkatërrohet nga fatkeqësitë, qoftë edhe për kompensimin e qytetarëve të cilëve u ndodhin fatkeqësi që përmbytje djegje banesës nga shkaqet ndryshme të zjarrit e tjere tjere. Pra, është detyrim ligjor dhe askush nuk du të ngrejt duart për pjetë dhe thot që unë nuk kam dhe s'kam qatë boj. Sepse se cili që menagjon një program financiar apo një bugjet saktuar, duhet së pari të ndaj një piesë rezervë për të përbaluar të papritur apo emergjensat, apo krizat në teritorin, dhe pastaj të shpërndaj për funksionalitetin e institucionit në mënyrë normale gjatë 365 dite. Nëse gjithë se cili do të bëjë këto, dhe duke u bashkuar gjithë këto fonde, kur lipset nevoja, shto edhe ndimat që mund t'ja. Dhe së fundit du të lëmë që të tentojmë të prekim me fondin rezervë të qeverisë shqiptare, e cila preket në kushte ekstreme, edhe kur ka marë për masat të mëdha. Zoti Premçi, faleminderit që ishit me mua në studio për të ndarë këtë bisedë, dhe uroj punë të mbarë edhe në teren. Faleminderit edhe ju.